Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan. Ju njohim me zhvillimet kryesore. 23 raste të reja të prekur me COVID-19 janë regjistruar në 24 orët e fundit në vendin tonë, duke çuar kështu totalin në 146. Një vatër e re e infektivit është shënuar në Krujë, duke zgjeruar kështu edhe hartën e të prekurve. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë kryer 111 testime në njerëz të dyshuar për të pasur sëmundjen COVID-19. Dhe nga këto 111 raste, kanë rezultuar pozitiv vetëm 23 raste të reja. Në total në Shqipëri, deri më sot janë të prekur 146 qytetarë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara, është trirë tashmë edhe në qytetin e Krujës. Dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. Marrim disa informacione të shtuara nga gazetarja Rikleda Dorezi, e cila është pozicionuar në spitalin infektiv. Rikleda, të përshëndes, si është situata aktualisht, do doja dija konkretisht prej teje sa nga të infektuarit janë duke u trajtuar në spital dhe si është gjendja e tyre. Fatkeqësisht duhet të themi, Brikina, që numri të prekurve në vendin tonë vijon të rritet numri i personave të infektuar me COVID-19. Aktualisht në pavionin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza vijojnë të jenë të shtruar 72 pacient, 4 prej tyre janë në terapi intensive, por vetëm 3 prej tyre janë në gjendje të rëndë. Është kjo në fakt ajo që thonë dhe bluzat e bardha, mes tyre është edhe 61 vjeçari që ka pësuar vdekje klinike. Ndërkohë që gjendja e pacientëve të tjerë të shtruar në spitalin infektiv paraqitet stabil përveç 4 pacientëve që ndodhen në terapi intensive. Mirë, nisur nga kjo që sa po the, duket se janë shtuar pra edhe pacientët që po trajtohen tek infektivja. Është vënë në punë edhe spitali Shefqet Ndroqi apo vijojnë të trajtohen vetëm aty? Si është ndar kjo si është bërë pra kjo ndarje e pacientëve? Po Brikena, në fakt të gjithë pacientët e infektuar dhe ata të cilët kanë shenja klinike dhe janë më rënd, po trajtohen tek spitali infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Duhet thënë në fakt që edhe spitali universitar Shefqet Ndroqi është gati për të pritur pacientët me COVID-19, por momentalisht po themi që spitali infektiv në QSUT po e përballon këtë situatë dhe numrin e të prekurve me COVID-19, si dhe të atyre të cilët janë shtruar për të marrë ndihmë mjekësore. Pasi duhet thënë që pjesa më e madhe e personave qytetarëve të prekur me COVID-19 qëndrojnë të vetë karantinuar në banesat e tyre, janë vetëm 72 pacient që janë në repartin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Ditët e para, Rikleda, ka qenë shqetësuese fakti që shumë persona paraqiteshin personalisht tek infektivi. A vazhdon ky fenomen? Si është duke u proceduar? Po, Brikina, në fakt ne kemi thënë edhe në lidhje të mparshme së bashku, në ditët e para ka patur edhe një grumbull njerëzish, të paktën masiv njerëzish, të cilët paraqiteshin vetë edhe tek bluzat e bardha apo në spital, si në urgjencë, ashtu edhe në infektiv, por masat e ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë, nga bluzat e bardha dhe ndërgjegjësimi i qytetarëve, tashmë kontakti i parë është me 127-ën, aty ku merret informacion dhe kërkohet informacion në fakt për shenjat klinike që ka COVID-19 apo dhe problemet e ndryshme që mund të kenë qytetarët, probleme shëndetësore. Nuk është si ditët e para në të cilën qytetarët paraqiteshin në spital direkt për problemet që mund të kishin, por tashmë duket se situata po menaxhohet nga urgjenca kombëtare, atje ku në fakt duhet thënë dhe duhet kushtuar shumë rëndësi Brikena kjo për qytetarët, nuk mundet që të paraqiten vetë në spital, pasi edhe pse janë ngritur çadrat e triazhit mjekësor, sërish kontaktojnë tek 127-a. Po, Brikena duhet të kontaktojnë tek 127-a, sepse edhe rrezikojmë edhe bluzat e bardha në këtë mënyrë nëse paraqitemi vetë. Gjithsesi, qytetarët tashmë duket që ka një farë ndërgjegjësimi dhe komunikojnë direkt me urgjencën kombëtare 127.
Erkledat, falenderoj për detajet. Kujdesu për veten pasi tek infektivi është rrezik më i shtuar. Ne do të ecim më tej duke qëndruar sërish te koronavirusi, është duke u zhvilluar një mbledhje e Këshillit të Sigurisë Kombëtare në lidhje me masat që do ndërmerren për parandalimin e përhapjes së koronavirusit në vendin ton. Ky takim po zhvillohet online për të shmangur grumbullimet e shumë personave në ambiente të mbyllura. Pjesë e këtij takimi është kryeministri Rama dhe krerët e institucioneve që janë antar të këtij këshilli. Presidenti Meta i ka bërë ftesë edhe kreut të opozitës, i cili gjithashtu është pjesëmarrës në këtë mbledhje. Qeveria ndërkohë ka shpallur gjendjen e fatkeqësisë natyrore për të parandaluar përhapjen e koronavirusit në të gjithë vendin. Tashmë organi që do të menaxhojë situatën do të jetë Komiteti Ndërministror i Emergjencave. Nga mbrëmja e së martës jemi zyrtarisht në gjendje të fatkeqësisë natyrore. Vendimi i qeverisë nënkupton mes të tjerash kufizimin e disa të drejtave të qytetarëve, që më herët ja garantonte kushtetuta, por që konsiderohen të domosdoshme për ruajtjen e shëndetit nga rreziku i koronavirusit. Tashmë organi më i lartë në menaxhimin e situatës është Komiteti Ndërministror i Emergjencave Civile, i njëjti organ që ishte ngritur pas tërmetit të 26 nëntorit, por që funksiononte vetëm për Durrësin, Lezhën dhe Tiranën. Masat për situatën e re të krijuar janë disa, që nga përballimi i shpenzimeve shtesë, vënia në dispozicion e godinave shtetërore, vendosja në karantinë të infektuarve dhe garantimi i shërbimit mjekësor dhe furnizimi me pajisjet e duhura për shmangjen e infektimit, pa përjashtuar këtu edhe kontrollet në banesa për evidentimin e personave të infektuar. Ndërkohë, në një vendim tjetër të qeverisë, detyrohen bizneset që tregtojnë produkte ushqimore të marrin masa për mbajtjen e rezervave që tregtojnë për një periudhë 3 mujore, me qëllim përballimin e situatës së shkaktuar nga infeksioni COVID-19. Nëse mallat nuk do të shiten, ato do të blihen nga drejtoria e përgjithshme e rezervave materiale të shtetit, thuhet në vendimin e qeverisë. Veç kësaj, subjektet që lidhen me tregtimin e barnave dhe pajisjeve mjekësore detyrohen të sigurojnë furnizime në kuadër të përballimit të situatës së emergjencës së shkaktuar nga COVID-19. Partia Demokratike e ka përshëndetur vendimin e shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore, duke thënë se kjo erdhi 5 ditë pas kërkesës zyrtare të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Bashës. Qeveria nuk duhet të humbë asnjë ditë me kompensimin e dëmeve dhe subjekteve, thuhet në reagimin e Partisë Demokratike. Sipas kushtetutës, është detyrimi i shtetit shqiptar të përgjigjet për dëmet që shkaktohen nga pasojat e një fatkeqësie, thekson opozita. Në paketën financiare e cila u vjen në ndihmë familjeve në periudhën e karantinës, parashikohet dyfish pagë për biznesin e vogël dhe gjithashtu dyfish i shumës për familjet të cilat janë në ndihmë ekonomike. Pagat që qeveria do t'i shpërndaj biznesit të vogël do t'jenë dy fish, ajo e deklaruar dhe një pagë minimale që shpesh ndodh të mos deklarohet për një prej antarëve të familjes. Për rrjedhoj, shuma që do të shpërndahet do t'jetë dy fishi i 731 milion lekëve, shpjegoi kryeministri. Në regjistrin e deklarimeve mujore, shpeshherë paga e vetme e deklaruar në shtet nga një biznes i vogël është ajo e kryefamiljarit. Por bashkëshorten e deklaron të punësuar pa pagë. Kështu që ne do të shkojmë përtej këtij numri. Japse ne do t'ja japim edhe gruas atij kryefamiljarit që përmenda më lart pagën e luftës. Dhe shuma 710 milion lek të reja e pagave të deklaruara. Pra shteti do t'i jap biznesit vogël dy fishin e shumës së deklaruar si pagesa në kohë paqe. E dy fish do t'jetë pagesa edhe për familje që jetojnë me ndihmë ekonomike për të cilët qeveria ka llogaritur se një prej familjarëve këtë muaj nuk ka mundur të jetojë. Ne e dimë që në ato familje realisht të nevojë gjatë kohës së paqes dikush dele bën edhe ndonjë punë tek tuk në të zezë. Ne do të shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike dy fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. Pavarësisht rritjes së shifrave të prekurve me COVID-19, kryeministri foli me tone optimiste për përballimin e situatës. Në një luftë si kjo vendos strategjia e masave, jo numri ushtarëve. Vendos koha kur masat merren, jo lloji i tyre që është njësoj për gjithë. Vendos fuqia e solidarizimit të qytetarëve me shtetin, që në këtë luftë duhet jenë si një familje e vetme,
ku secili vepron në unitet me rregullin e përbashkët. Paketa financiare që ka përgatitur qeveria synon zbutjen e efekteve negative në ekonomi për shkak të paralizimit të jetës së përditshme nga masat e parandalimit të përhapjes së koronavirusit. Për shkak të koronavirusit, çmimet e karburanteve në burse kanë njohur rënien më të madhe të 10 viteve të fundit. Kjo ka reflektuar edhe në Shqipëri. Çmimet e karburanteve gjatë javës së fundit janë ulur mesatarisht me 10 lekë për litër në të gjithë vendin. Të gjitha pikat e karburanteve në kryeqytet kanë ulur çmimin e naftës dhe të benzinës, duke e çuar përkatësisht në 164 e 165 lekë për litër. Ka edhe nga ato pika ku 1 litër naftë shitet me 162 lekë, ndërsa në zonat jashtë kryeqytetit çmimi ka arritur në 155 lekë për litër. Rënja me 7% e çmimeve në vendin tonë është diktuar nga tregja ndërkombëtare, për shkak të uljes së kërkesës për këtë lëndë. Në bursën e Londrës, një fuqi u shit sot me $24, duke shënuar çmimin më të ulët të 10 viteve të fundit. Luigi Aliaj, kreu i shoqatës hidrokarbure në vendin tonë, thot në një intervistë telefonike me televizionin Klan se kërkesa në tregjet globale ka rënë ndjeshëm për shkak të bllokimit të transportit, si pasojë e masave të marra nga përhapja e koronavirusit të ri. Rënja është e gjitha e reflektimit të çmimit në bursat ndërkombëtare, ka patur një ulje drastike të kërkesës. Në tregun tonë ka reflektuar në këtë çmim, pasi 70% të çmimit e zen taksat. Kompanitë vendase janë duke analizuar situatën, e cila nëse do të zgjat do të krijojë vështirësi financiare për to. Kompanitë e karburanteve kanë edhe një dëm nga zhvlerësimi me 65% i rezervave të sigurisë për shkak të rënies së çmimit në bursa. Mungesa e shitjeve po ashtu krijon probleme në pagesën e punëtorëve, taksave dhe kredive, por në një perspektivë të afërt nuk e mendojmë se do të ketë katastrofë. Sipas të dhënave të shoqatës, në tregun e brendshëm shitjet e karburanteve janë të kurrur me 70% në ditë normale dhe 90% në ditë kur nuk lejohet lëvizja. Kur kanë kaluar 2 javë që vendi është futur në karantinim për të parandaluar përhapjen e koronavirusit, ka ende persona të cilët i thyejnë rregullat. Gjatë 24 orëve të fundit janë ndëshkuar 65 këmbësor me 10.000 lekë gjob për shkak se lëviznin në rrugë pa ndonjë arsye. Ndërsa në Tiranë, një person që kishte hyrë në Shqipëri më 11 mars është ndëshkuar me 700.000 lekë pasi duhet të qëndronte izoluar në banesë, por është gjetur në rrugë nga policia. Janë gjobitur edhe 76 shoferë që qarkullonin me makinë pa autorizimin përkatës. Gjithashtu janë ndëshkuar edhe 9 subjekte tregtare që nuk kanë respektuar orarin e mbylljes. Ndërsa në Kosovë kriza politike po dominon edhe mbi masat që duhen ndërmarrë në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Në këto momente është duke u zhvilluar edhe seanca parlamentare për mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë së Albin Kurtit, e ngritur kjo nga aleatët e tij të LDK-s. Me zhvillimet aty na një Blerta Dalloshi Berisha, të cilën e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Blerta, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht dhe çfarë po diskutohet, si duket votimi? Përshëndetje Brikena, po aktualisht deputetët e Kuvendit të Kosovës janë duke diskutuar për mocionin e mosbesimit të ngritur nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Pikë vend me rendit të ditës është votimi i këtij mocionit të mosbesimit. Nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Arben Gashi tha se Lidhja Demokratike e Kosovës ka vendosur që të shkarkojë qeverinë Kurti për shkak të taksës dhe prishjeve të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka përmendur edhe fillimin e sanksioneve nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kosovën, pikërisht për shkak të taksës, ku Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetvendosje nuk kanë pasur gjuhë të përbashkët. Lidhja Demokratike e Kosovës që ka kërkuar që taksat të hiqet tërësisht, derisa kreu i qeverisë Albin Kurti nga Lëvizja Vetvendosje ka hequr taksën pjesërisht. Ai ka përmendur edhe shkarkimin e Agim Veliut, i cili është nënkryetari i LDK-s nga posti i ministrit të punëve të brendshme, duke thënë se për shkak të inateve personale ndërmjet kryeministrit dhe presidentit e ka pësuar nënkryetari i Lidhjes Demokratike dhe këtë nuk ka mundur ta duroj Lidhja Demokratike e Kosovës, për çka dhe ka kërkuar mocionin e mosbesimit. Derisa nga Lëvizja Vetvendosje, Recep Selimi ka thënë se është tradhuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës nga partneri i koalicionit, duke thënë se më mirë Lëvizja Vetvendosje preferon të jetë e tradhuar, por të mos tradhojë, duke thënë gjithashtu se në zgjedhjet e ardhshme populli do ta ndëshkojë Lidhjen Demokratike të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës
të cilën nuk e ka kontaktuar më herët Isa Mustafa, ka deklaruar se do të votoj promocionit dhe duket se do të ketë vota të mjaftueshme për rrëzimin e qeverisë. Sa pritet të zgjas nga informacionet që ke blerë ky proces për të marrë një përgjigje përfundimtare në lidhje me votimin? Me që kryetarja parlamentit ka thënë se do të ketë debat paraprak, kjo mund të zgjas ndoshta edhe gjatë gjithë ditës, mund të jetë një ditë e gjatë, pasi që deputetët janë 120 deputetë dhe po të mos jenë të gjithë mbi 80 janë, kështu që mund të jetë një ditë e gjatë ku besoj më shumë se kur edhe vetë qytetarët e Kosovës po presin që të ketë një përgjigje në lidhje edhe me ato që do të jetë, pra do të ketë pajtim mes dy aleatëve të qeverisë, pasi tashmë duhen marrë edhe masat për parandalimin e prapjes së koronavirusit. Derta, unë të falenderoj për të gjitha detajet që na përcjell në studio. Ne do të zhvendosemi tani në Serbi, pasi aty tashmë numri i viktimave ka shkuar në 4, teksa ka edhe rritje të ndjeshme të prekurve. Serbia ka konfirmuar viktimin e 4 nga COVID-19. Këtë e ka bërë të ditur Ministria e Shëndetësisë, duke saktësuar se bëhet fjalë për një grua të moshës 60 vjeçare që vuante nga një sëmundje e rëndë prej vitesh. Media thonë se bëhet fjalë për një mjeke nga qyteti i Nishit që mund të jetë infektuar prej pacientëve. Autoritetet thonë se testimi do të zgjerohet për të gjithë. Tani të gjithë pacientët që na vinë do t'i trajtojmë si COVID-19. Sëmundjet që kanë të bëjnë me infeksionet e rënda në organet e frymarrjes pasi gripi po kalon, të gjithë do t'i trajtojmë fillimisht si të dyshuar me COVID. Serbët kanë marrë masa që gjithçka të jetë në kujdesin maksimal dhe të dezinfektohet. Numri të infektuarve tashmë është i lartë pasi kanë kaluar sipër 300 dhe thuhet se në klinikën e qytetit jugor ku ka humbur jetën pacientja janë të infektuar të paktën 9 punonjës të spitalit, kurse disa dhjetra të tjerë janë në vetë izolim për shkak të frikës se mund të jenë infektuar me virusin gjatë punës. Hidroseferi TV Klan, Beograd. Dhe në fund do të flasim për Italinë, e cila ka shënuar një numër të lartë viktimash edhe gjatë ditës së djeshme. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 743 persona, duke kaluar kështu edhe rekordin e së shtunës. Tepër e lartë ishte shifra ditore e viktimave për këtë të martë në Itali. 743 persona ndërruan jetë në 24 orët e fundit, shifra e dytë më e lartë pas rekordit të së shtunës. Numërohen në total 6820 të vdekur. Ndërkohë vazhdon të reduktohet shifra e infektimeve ditore që për 24 orët e fundit shënoi 3612 të prekur, rreth 100 më pak se një ditë më parë. Numri totalit të infektuarve ka arritur kështu në mbi 54000, ndërsa mbi 8300 pacientë janë shëruar. E dyta pas Italisë në Europë renditet Spanja për nga numri viktimave. 514 të vdekur u shënuan vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Në total, numri viktimave në këtë vend ka arritur në afro 2700, mbi 40000 janë të infektuarit, të cilët shtohen nga dita në ditë në dallim nga Italia, që ka marrë tashmë tendencën e rënjes. Me ritmet të shpejta koronavirusi po përhapet edhe në Shtetet e Bashkuara, ku të infektuarit kanë arritur në afro 50000, ndërsa të vdekurit në 600. Presidenti Donald Trump u shpreh megjithatë kundër ashpërsimit të mëtejshëm të masave, të cilat sipas tij do ta çonin vendin në rrugën e sigurt të recesionit, që do të shkaktonte shumë herë më shumë viktima. Rusia ka raportuar ritme të ulta përhapjeje, ku numërohen aktualisht 472 të infektuar dhe 1 viktim. Megjithatë, në mediat botërore janë hedhur dyshime se shumë të prekur me koronavirus shpallen si pacient që vuajnë nga sëmundje të ndryshme mushkërie. Dyshime krijon edhe kjo video ku presidenti Putin vesh një kostum sigurie kundër infektimit. Në Greqi ka arritur në 20 numri viktimave dhe 743 ai të infektuarve. Globi numëron aktualisht mbi 17400 viktima dhe mbi 400000 të infektuar, 25% të cilëve janë shëruar. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.